Ju e shifni Edvin, t'i themi burreci 2 metra i gjatë, apo memja e gjallë, apo t'i themi Edvin Batuta, si të doni, por kalon në takime me zyrtarë të tij të sjellë me detyrim në takime. Tani kam dhe për ata një mesazh. Kam një mesazh për ta në emër tuaj. Ju, nëpunësit e këtij shteti, që zbatoni ligjin, ju garantoj se dhe u shërbeni qytetarëve me besnikëri ndaj ligjit, jeni dhe do mbeti njerëz të respektuar. Ndaj dhe thirrja ime për ju është në takime nuk keni ç'bëni, do shkoni se u pushojnë nga puna, por votën mos ja jipni atij. Votën mos ja jipni. Votoni. Votoni për vëllezërit, motrat tuaja. Votoni për dinjitetin tuaj. Votoni në mënyrë që me 11 maj të shkoj atje ku e meriton.